Një aksident tragjik ka ndodhur mbrëmjen e së shtunës në dalje të Fushkrujës në lagjen Bakushe-Visha. Policia ka njoftuar se një 17 vjeçari identifikuar me inicialet e emrit IM është përplasur për vdekje nga një automjet tip Hyundai, teksa kalonte rrugën nga njëri krah në tjetrin. Mësohet se shoferi i automjetit, Amdi Kullaj, është arrestuar nga efektivët e policisë. Paraprakisht dyshohet se shkaki i aksidentit ka qenë shpejtësia e madhe me të cilën po lëvizte automjeti, duke kaluar normën e përcaktuar për qarkullimi në këtë zonë ku dhe ndodhet një shkollë 9-vjeçare. Pikërisht për ngjarje në perimetrin e sigurisë pranë institucioneve arsimore është kërkuar që masa të dyfishohet, qoftë në rastet e parashikimit me gjob apo edhe me burg për aksidente të rënda. Ndërkaq burimet kanë bërë të ditur edhe dyshimet se autori ka drejtuar mjetin në gjendje të dehur. Viti 2024 ka nisur me një rritje të aksidenteve në rrugë, ku vetëm në Shkurt u regjistruan 108 ngjarje me 149 persona që kanë humbur jetën ose kanë pësuar dëmtime të tjera.